Jam duke për ti dini pizonit, bra. Po, Santian. E digjoj dhe dini. Nuk kam nevojë. Santian. Po, dini. A po më dëgjon ti? Ma ka dhënë fjalën që tri herë. Atë është shumë mirë që dalin çdo klip, edhe unë i shoh fytyrat e njerëzve tamam që janë, po pështeto veç pagani. Edhe tjetra, Adri, a dalun e pi kontrollës, a nuk dal, nuk është hiç problemi joti, po hiç, nëse e din që dal pi kontrollës, mua e venin tën. Jam tu fol, mos fol për mi mut lutna. Kur mu? Vazhdo, vazhdo. Lutem, desa ta përfundoj. Mund është me këqyri Ilirionën, gryen tonë, a del pe kontrolës, a nuk del. Une, a dal, a nuk dal, nuk është ish problemi jote. Që është dal pe kontrolës, di edhe mu këthy në kontrol. Edhe e kapi sendin me njerë. Kështu që heq ty, më së intereson, më së diskutati për mu, qysha, qka, teka, na shta dhone kuqna, si që pithu a zemi pi kuqën vesht, kuqna dhone, asaja nuk është problemi jote heq. A e kritë? Po, kryba mund është me vazhdo të Se përshë që reagove shumë keq. Reagove, që shtu të reagove. Besoj që krejt e kamar, vashtë është edhe leta din krejt. Për paka shumë për personalitetet e banorve. Adoj, ke bisht të imë diskutimi kështu kod, debat ke. Sko lidhje Shqipa, u konë zes negativ, a ju me nga qysh duhe marë. Qysh e shohën e qatë, që ashtu të marë shirë. Oke, oke, merë, merë. Jëmë të full me këtoni, mështë të thejnë atë të ti, lutëm. Shqipë, se komësi. Kem të full për personalitetet e banorve, paka shumë. Edhe fjalla për ty ra që ti reagove natën e parë me njëherë. Po. Edhe thamë për ty që ti je shumë reagon me njëherë shpejt, apo kupton, me nëzehesh. Po. Edhe ka qëke. A ka diçka kështë? Tjetër jo, veç ku është problemi? Banor, në samë, apo qëka? Ok, në regu.